për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Fati Ukrainës vendoset sot, parashikimi i zymtë i analistit britanik. Parashikimi të zymta kanë analistët e mbrojtjes për situatën në Kiev, duke folur për britaniken Sky News, analisti i mbrojtjes dhe i siguris, Michael Clark, tha se kështu si që po përshkallëzohet situata në Kiev, dhe i në fund të natës, do të jemi duke dëgjuar kërkesa nga rusët, teksa përparojnë gjithnjë më shumë në krye qytet. Si pas analistit, me gjas ata do të kërkojnë largimin e qeverisë ukrainase, duke thënë se nëse do të pranoj kërkesën e tyre, do të zbarkojmë në paqe, por nëse qeveria nuk pranon të zbrapset, ata do të kërcënojnë se do të futen me forcë. Nëse Ukraina si do të bien dakord, këtë nuk e dim, tha Clark. Si pas ti, nëse do të kishtë një betej, ajo do të ishte e tmerrshme, teksa shtoi se, në një mënyrë apo një tjetër, rusët do të marrin Kievin në kontroll në fund të natës. Në termat e së ardhme se një Ukrajine të lirë dhe demokratike, fati i saj do të vendoset sot. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.